Unë kam djerë vetën më kejtë sa në këtë seancë. Është një seancë pështirë, një seancë turpshme, një seancë në cilën ne në qëfëse do të kemi grimcën më të vogël përgjësis, duhet ndërpresim kalendarin dhe të meremi thelpsish me këtë qështje. Ajo që ka ndodhur në Korçë dhe që duhet falenderoj media që e transmitoj, dhe është vërtet një gjë shumë e rëndë, por nuk është kaq. Problemi shumë i madh, se sa 20.000 lekë që u dhanë studentëve në Korçë. Problemi është kthyer në sistem. Dhe nëse ne duam realisht të merrem me këtë punë, duhet të kuptojmë se çfarë po ndodh. Çfarë ndodhi mbas Korçës? Reagimi ynë është i pritshëm, është normal, ne jemi opozitë. Dhe nuk mund të pranojmë që të shikojmë enturazhin e pushtetit me para në dorë duke blerë vota. Në qovë se nuk bëjmë dot këtë reagim, ne nuk meritojmë të jemi këtu fare. Detyra jonë është pikrisht kjo. Por ambaron detyra jonë këtu. Dhe ambaron detyra juaj tek mbrojtja e prisja dhe reagimin e Partisë Socialiste që do të gjente një skuzë për dal nga kjo që i ndodhi duke thënë që po paguanim autobuzin. Po nga ana tjetër duhet i drejtohem shumë deputetëve të djathtë të majtë gjithkujt. A do të merremi ne me këtë problem? Apo do të vazhdojmë bëjmë sikur nuk shikojmë? Në fakt ajo që ndodhi është e tmerrshme. Në qoftë se kthehemi mbrapa në vitin 91 dhe 92, kur janë bërë zgjedhje para pluralistëve në këtë vend, nuk është paguar askush, nuk është harxuar as 100 darkë vetme. As nga kandidatët, as nga komisionerët, as nga askush. Pse? Sepse njerëzit kishin një zemër, kishin një moral dhe kishin një shpirt, vinin dhe e bënin diçka me dëshirë. Si tanët, si tuajt. Çfarë ndodhi më vonë? Vonë filloi të paguajmë komisionerët. Më pas filluajmë të paguajmë makinat për të cilat njerëzit votojnë. Më pas filluam dhe zotria di shumë mirë, zotria që është zëvendës kryeministër, të paguajmë shtresat e marginalizuara që t'ju marrim votat. Më pas e çuam më tutje. Pse të lodhemi dhe të paguajmë makina, zgjedhës që t'vinë votojnë, komisioner, drejtë qytetani, bjen drejt, paguajmë zgjedhës. Ky është i treg ofertë kërkesë. Paguajmë zgjedhësit direkt. Dhe kjo është demokracia direkte. Po kjo nuk është demokracia direkte e vullnetit njerëzve, po është demokracia direkte e xhepave. Dhe kjo nuk është demokracia për cilën kanë nevojë shqiptarët. E çuam më pas më tutje. Dhe ne të gjithë bëjmë sikur harrojmë këtë gjë. Deri te shkëmbimi i deputetëve, nisi Nano në parlamentin 2001-shit. E vazhduam ne kur do zgjidhin presidentin 2007. Dhe bëjmë prapë sikur se shikojmë këtë gjë. E nisi Nano, e perfekcionoi LSI-ja, por jo vetëm. Edhe partitë tjera të vogla në koalicion me ju apo në koalicion me ne. Ne bëm sikur se pam ne të PD-s. Bëm sikur se pam që pëndoste. Dhe vim sot në Korçë. Por përpara kemi qenë 23 qershor, nuk ka pasur gjë më turpshëm, më të fllihur se sa fushatë 23 qershorit. Shkonim në përzona andej dhe këte dhe thonim kemi bërë këtë punë, kemi këtë projekt. Dhe përgjigja që na vinte ishte: ky ka dhënë 20, ky 30, ky 40, ky 50, sa jep ti? Një përgjigje e cilës nuk i përgjigjemi dot. Një përgjigje që ne ja detyrojmë qytetarëve shqiptarë. Nëse duam seriozisht të merremi me këtë problem, duhet fillojmë të merremi që sot. Nuk mund fuzim kokën në rrë si struci dhe thjesht themi, fajin e ka pasur. Sigurisht që ju e keni fajin për atë që keni bërë në Korçë. Nuk ka asnjë dyshim. Dhe jeni përgjegjës moralisht në radhë parë përpara njerëzve. Sigurisht që kemi ne faj që kemi bërë sikur se kemi parë këtë fenomen, kur e bënim parti të koalicion me ne. Do merrem me këtë çështje, por nëse duam realisht merrem me këtë çështje dhe të japim përgjigje, duhet ndaj mendje që në këtë parlament disa do të jenë deputet dhe të tjerë duhet lënë karriget. Sepse nuk mundet që në këtë sallë të parlamentit vazhdojnë të bashkëjetojnë të patrazuar deputetët dhe blerësit. Kjo sallë ka vend për një kategori, ose për deputetët ose për blerësit, të dyja palët tu nuk mund të rindot. Doni të merremi, atë të merrim që sot.